Do, dua, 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 po, po po, s'jap, e s'jap, kuptova, e s'jap. mora mesazhin. A, Bëj dikë për vete, Po. në radhë parë, po Po. mbylli gjëra që ke, se nuk i Po, ke të mbyllura. patjetër, Me që këto skena patjetër, që unë ju do po flas atë bëni, që them, ju bëni një Unë do sigurisht flas atë çift që vëlla. ndjej. Burrë Jo. grua, se lat na, na hapët barkun. Pse? Si? Sillet burri ashtu me një... Se di, unë s'e kam parë kurrë një gjë të tillë, s'më ka ndodhur asnjëherë një gjë të tillë. Capito? Okej, Gjërat e realisht. qarta, vlla, Realisht. ti je kështu, ti për mu ke qenë kështu, edhe duhet ta shpjegosh, jo ta bësh tiramola që të besoj publiku sikur ju jeni çift akoma, të bëni skena në Jo, jo, ne televizor, nuk nuk e di jemi se çfarë po çift. bëni juve. Ne nuk jemi çift. Jashtë ke qenë njeri shumë i lirë. Dhe këtë e din të gjithë. Po. Kush të njeh vetë din. Të çosh një femër që të thoj e, ti je i vetmi për mua dhe jeta ime nuk është pa ty. Mi, ato janë mendimet e saj. Që kur janë mendimet e saj? Që jashtë? Gjithmonë kanë qenë kështu. Atëherë ti si i lë hapësirë një femre ta lësh akoma Po i më kom shumë? thënë, mos E, zemra, po duke i s'merr bërë vesh. tiramola, i bën sinjali, i flet Si, kur tiramola? kaloni, se ajo e thot këtë gjë. Po çaj E, kom Edhe thënë, kur ma? keni kërcyer, ja ke bërë ti me lule, se çaj ja ke bërë një gjë kështu. Kur keni lule? kërcyer, dhe është e vërtet. Me lule. Se mendoj se po. Po, se edhe kam Çfarë dëgjuar lule? duke e thënë këtë gjë. A, okej. Okej. E Edhe unë lejon po një du femër të di... më vesh dhe më e kurosësh. Çfarë është kjo? A është një tentim që n- nuk po e largon, po e Jo, afron. Jo, për Atëherë mua është diçka çe- shumë Për çe normale. bën? Çfarë është normale? Po ti kërkoja dikujt tjetër, kër- kërkoja motrave. Po do ja kërkoj. Po nuk e ke motrave. bërë, ja ke kërku Albës, ti bësh akoma më dëm. Ashtu? Okej. Po do çfarë ta- është sipas teje? Në qoftë se ajo ka pëlqim për ty, si mund të vesh ti ti thosh do ma Zemra, rregullosh këtu ti jemi gjithë krevatin? bashkë, nuk i kom thënë me ma rregullu krevatin asnjëherë. Po e atëherë para si ta punës. rregullon ajo krevatin pa lejen tënde? E kom rregullu vetë gjithmonë. Dy ditë e para kishte rregullu dhe jam habit kur e kom gjetë në rregull. Okej. E atëherë pse Tani s'vete ti këto- thosh ti ç'a bën ka mundësi mos të më prekësh mu krevatin? Sepse kështu e lë të besoj sikur ka një mundësi që të kthehet te ti. Ti mos i lër gjërat tiramola, sepse Okej, ti ne e po shikon se ç'a po flasim, bën, nuk se është për keq. dalë unë, okej. Ja, Tani ti do të ulem bësh dhe flas galeto edhe me këtu atë. që femrat zihen për ty, ma Jo. me mua kjo gjë nuk funksionon, përke. Jo, e ke Non gabim. esiste propi, mund të Jo. du, mund të të kem qef sa të dush, po unë nuk i bëj dot këto Po skena. jo, edhe unë po Të përpiqem të zihem rrit unë për një kuptoj orë, ku që se janë ma është gjërat. është, po le më tiki. Qa të bëj? E do, do ndihem keq, Qofse- okej. Pero jo ti lësh një hapësirë dikujt tjetër që të mendoj, ah, ky akoma më, më ka qef mua. Okej. Se ti këtë Ashtu gjë e po e mendoj. bën. Jo, këtë gjë po e bën, o vlla. E thënë edhe gjithë banorët. Okej. Unë s'kam ç'a them kur ato më thonë një gjë të tillë. Okej. Po Ti duhet e të lë- dëgjoj edhe unë mendimin tat, prandaj unë Po, këtu. mendimi im është që ti i le hapësirë. Okej. E kupton? Okej. Në në qoftë se ajo është shumë rëndë. Mhm. Si mund ta afrosh ti tiramola kështu një femër? Mhm. Si ja tregon vendin e vet. Sepse e ke Ja, qef po, këtë ja kom gjë, ti treguar. pjaçe kjo Jo, gjëja. ja kom treguar Pro, se ka kome nuk kuptuar funksionon, tash. sepse unë nuk mund të bëhem, do zihem unë me Jo, Albën nuk për du të te, ose t'implikoj do në të... asnjë nuk du As të non esiste, t'implikoj në atë as me gjë, dash, se e as ti di, është burri fëmijëve e të mi, di nuk e se bëj. si Ose ai- është gjëja. Vaj, pra te, në qoftë se di ti qa do të bësh, o vlla, si mund të Jo, bëj unë unë po një gjë që dëgjoj. del nga karakteri im? Unë po dëgjoj dhe normalisht Pero ti nuk po bën asnjë gjë për ta zgjidhur këtë gjë. ja do shohim. Po çfarë të shohim, ke 20 ditë këtu. Po si mi kom 20 ditë, 2 javë, Po dy javë, 20 ditë gati. Çfarë po bën asnjë gjë? ja do shohësh. Po më nxjerr keq mua. E po i Keq. bën dëm asaj. Ke Okej. sa ma fa çaj na tu bë. Okej, po po dëgjoj, po të dëgjoj. Edhe po të kuptoj, okej. Unë i Qoftë se shoh ke ndryshe, qef skenat gjërat shumë nga shoh unë pse ndryshe. ke këto skena, se unë nuk i bëj. Jo, nuk i kërkoj nga ty Nuk këto i skena. bëj dhe nuk dal dot nga karakteri im. Unë i shfaq në mënyrë të ndryshme dhe thjesht më vjen keq që e, fshihet mendimi që kam pasur unë për ty. Në mënyrë të ndryshme. Okej. Si mendoja unë që do vije ti të më thoje mu diçka në prime. Kishe Mhm. nevojë për këto gjëra. Është sikur të vi dikush tjetër të ma thoj. Non è giusto. Non è giusto. Non è rispettoso. Eh, mund të edhe di edhe të rrish vetëm, nuk ke nevojë. Mhm. E di. Ti. E di. Edhe unë. Yes, e di. Prandaj jam këtu për të dëgjuar. Dhe unë të kuptoj diçka më shumë. Ça kuptove deri tani? Po kuptoj mendimet e tua, ato se çfarë mendon për gjënë tonë, aty ku je prekur më shumë, aty ku je... Po ti e di shumë mirë ku jam prek, s'ka nevojë të më pyesësh. Po jo, po po të dëgjoj, Aq sa ti më njeh mua, aq sa ke thënë të vlerësova, unë si femër, si je ti. Po, nuk ka këtej andej. Pero e bën dëm dikujt që s'ka nevojë. Okej. Oh, sot ka marrë. U do vej gjona të veneve. Ti bëj ato që ndjen të bësh, po. pa presione di nessuno edhe jo sikur je mos vepro për show. Ja. E kuptoj. Sepse nuk ke nevojë. E kuptoj. Për të bërë diçka fake. E kuptoj, gjithçka çfarë thua, nuk është. Unë të vlerësoj si njeri dhe di çfarë lojtari je dhe di se E kuptoj. Ku mund të E kuptoj. Non hai bisogno, ashtu si unë s'kam nevojë. Ja di. S'kam nevojë të sjell diçka nga jashtë për të vazhduar një lojë. Patjetër. Ose të bëj diçka këtu për të vazhduar një lojë. No. Thjesht unë afrova te ti, se ti më le hapësirë, je fut single, unë jam single, mm -hmm. kemi pëlqim për njëri tjetrin nga jashtë. We still single, though. Edhe kaq. Pero, në qoftë se shoh unë një mashkull, nuk është i aftë. Prit pra. Të mos mendoj dikë tjetër që të rri i qetë me mua. Po, unë du të jem edhe edhe i pastër edhe me veten time. Keq unë kur rri me ty. Do të jem edhe i sepse duket ok ne puthemi, është edhe në mënyrë provokatorio. Po pra prandaj. Ajo është aty. Po prandaj, po këto janë gjëra që kemi si ta evitojmë, vetëm me dalë ne i bie vëlla. Prandaj, prandaj. U keqkuptuar. Sa jo vini ju dje, vini flisni të pishë pishë te krevati im. Po ik më mërë dilni jashtë. Po sa hynë unë po ndrohesha, nuk është se ishim duke folur një gjë. Dilni jashtë, unë nuk du të dëgjoj se çfarë bisedoni ju. Scusa, ti s'ke ardhë akoma të bisedosh me mua, do flasësh me atë, ça do jo, flasësh ti me atë, se ju gja keni jeni të folur. Në fillim, kjo është muhabeti i parë që mas prajmi që po bëj. Dhe me vërtet duhet të flas me ty, për parë dhe po të jo të shpjegoj. Po jo që mban lojë, hajde se bëjmë kështu, hajde se da dalim kështu, se ti e di shumë mirë se si jo, dilet jashtë jo, çfarë duhet të jo, bësh për të jo. pasur një bum. E dim shumë mirë. Jo, nuk është aty. Çfarë pëlqet, çfarë nuk pëlqet. Po. Ti më duket sikur po tërhiqesh nga ajo, sepse ajo të tha prit, nuk është e thënë që ne duhet të jemi bashkë si ta tha dje. Çfarë më tha dje? Kështu të tha dje. Okej. Edhe i duket sikur tani po vinte unë prapë. Pse s'erdhe më përpara? S'erdhe shumë. Nuk nis, ja tani erdha. Mbas sa ditësh? A po s'e meritoja unë mbas prajmit të flisnim ne bashkë? Po Ti s'ke detyrime po, ndaj meje. Vetëm dje ka kalu, vetëm e shtuna ka kalu. Unë s'kam detyrime ti t'i them askujt dhe unë e kuptoj shumë mirë. Çdo njeri pastaj tregon veten e vet. Mhm. Po jo të vish ti mbas 5 ditëve. E kupton? Mhm. Jo. Pse ndodh kjo? Sepse ti i ke lënë hapësirën asaj të mendojë se ti po rikthehesh te ajo. Sepse kështu e the, do t'i lë hapësirën se të më tregojë se sa më do. Çmimin do t'ja jap asaj, do fitojë ajo. Këto janë gjëra që ti thua. Mhm. Asaj. Ajo do fitojë kush e meriton. Dhe e di që... Atëherë sillu siç duhet me u sjellë. Okej. Se nuk ke nevojë të bësh këto skena. E kuptoj. Se s'kena na unë xhelozi, harroje që mund t'i kesh. Jo, nuk po kërkoja këtë. Sinqerisht. Nuk Dhe as nuk e dua të ndodhi kjo gjë. Kujtimet e veta ose gjërat e veta që do me që me atë dhe jo me mua, është ka ma afrimitet me atë, s'jam loj këtu. Thjesht, në qoftë se është të pëlqen fizik, s'ka nevojë. Jam loj. E kuptoj. Se këto gjëra jashtë nuk më mungojnë. E di. S'kam nevojë të rri me ty. Okej. Ke video? Je për një real thing, e kuptoj. Po si, nel senso, Okej, po të dëgjoj vetë se s'kemi Jashtë, fol. bëjmë Më fal. çfarë Gjithçka vazhdon nga first touch, first click. That's true, kjo është e vërtetë. Por, pa tjetër që do arrin në një konkluzion, në një vendim të saktë. arrin në një vendim pa iluduar njerëzit e tjerë. Po. Ose më No këtu gjithë po iluzione. lëndohen. Tani unë çfarë Pa bëj? Edhe unë jam i iluduar, lënduar. iluzion. Edhe unë jam i lënduar. Nuk je i lënduar. Për Zotin, Për po. çfarë? Për kë je i lënduar ti? Jam i lënduar për mënyrën se si për veten time. Se si po del ti? Për veten Po ti time. s- mendon vetëm për vete. Jo. Se për tjerat s'e jo, intereson ty se si Jo, dalin. po prandaj jam këtu. Tani Se di. Secondo me ti s'di as që vetë se çfarë do. Do të bësh jo, diçka unë nuk që mund të del marr nga vendime pa dëgjuar, pa parë del dhe nga skemat e tua. përjetuar. Nuk mund të marr vendime, hapat e tjerë, pa i parë, pa i dëgjuar dhe pa i menduar. Tri cigare i kisha pas këtish. Edhe dy i kam, një për ty, një për Albin. Mi me gjesi do gjë. A kite një po? Edhe dy i kam. A pa një shkrepës? Po, pa tjetër, bro. Po na rendize me këtë. Non puoi fare quello che ti conviene fare. Nuk mund të bësh atë që të konvenon të bësh. Do të bësh atë që ndjen të bësh. Po. Por tani nuk mund të përdor vetëm ndjenjën. Do të përdor edhe logjikën, se du të di më Çfarë shumë. logjike? Logjikën duke Ti ke të pas parë një duke dubje për mua, dëgjuar pra. ty tani. Ke Pas pas dubi? ndodhive, pas ndodhive Ke gjërat pas dubi për me e te? Jo, po du di më shumë, sikur po mësoj tani. Në qoftë se dije, ishte prova që ne do puthesh, ti do më kishe put? Po, Jo, unë jo. okej, Nuk bëhet. okej. Për lojë ishte. Pero ti do e kishe bërë. Po. Se ti je kështu. Po. Se ke problem. E. Qa do bëje, do bëje një shena. Një skena. E, me mua. Prapë unë të bija keq. Normalisht me pranimin tatë. O vlla, normal, çdo gjë ndodh me pranimin me pranimin tim, se kur fillon kjo gjë, kur mbaron e vendos unë. Po. Femra e vendos gjithmonë. Okej. Në qoftë se diçka është apo jo. Woman's right, pa tjetër.